Hajde, a shkojmë. Ditë shka lotë. Apo shkojnë në vishë 2. Shkojnë në vishë 2 e ne bobe birë dhe foli pak ma rahat, ma shlirë, adi. Pa thua? Kisa thonë, be lotë. Na po shkojnë në kinemo, a na përdi që atë? Pa që i presë për para, unë që po këshyri nabi që shidi, që ka po këshyri që ako, që asë. Hajde që atë e se ta ne hupi. Hajde. Hajde bobe shkojnë. Qa është që kjo babë? Kje babë i të në kinemo. Qëto po vika në shtartë, baba? Jo, për babë, këtër qërën filma, njerë dhinë me këqyrë. Aha, po babë na filma mojna me këqyrë edhe në shpi. Po baba, mo... Këve të fundit, babë, o hinë mëdë me shku në kinemo edhe me këqyrë filma bashkë. Aaa, si atë filmat që shkujnë film me këqyrë film. Dhe, ta na nëllën dritat, këj djali janë nise puth këtë qikën. E kom pohën e që shto është. Bravo, bobe, qarë, qarë. Gjamë që lintorë, se po du me të kalëgjohu dhe diqka tjetër. A dhe në dit? Po kalëgjohu, babu, në kam vakt, hajtë. A dhe në dit kur kemë brezovit? Po. On e mura vesh diqka që dhe qatë herë në këm ditë kërë. Që gënë zeta? A, je për babë diqka këtë tjetër. A, ke menu që deti e ta nga ka dollë në Brezovic, a pu? Jo, për babë, nga më njerë që pa thamë prejtë më së gëtë. Ani dhe hajde forë. Kështë e bobit. Kër u konë bobi i ri, atë në para mo me tanë, i ka posa dhe grotira. Që i rikeqë? Të i grotira. Po, e lavoj edhe këm posë qëllimtor tira dhe tri tira. Që dhe tre aqë të e ke dhe i krejtë, a e ke knoqë, a suginë si a gilë qukë. Ku dhe të tri grotë? Ka darë me babë se pru, vëllo, e kom posë, që shëzi kom posë? Për së nona i kam unë. Njo, me babë e ki ti? E ti së nona i ki? Njo, a kam adonë si kejtë bëhë të që kom, të një nëmë. E tona që a bëthu jetë tri javë, me ma ke pështjelë krejtë. Gëmë, tash, njo në bishetu një tri javë, e kesh një qikë. Po? E qatë qikën, e ko me mu. Po? E tash, ti e ki mëtër. Ka në edhe mëtër. Ti e ki mëtër prej babë. E prej nona, a kam në jo? Jo, për babë, jo, kipin veç për babës e ki lapidarën. Qysh për lapidarën ja ki lanë qikës emrina? Për dhe? Kësi mos më konë mirë me kryja, qikës lapidarë, djalli qëllimtarë. Dhe që i ma i mëqëm se qëtu të kisha rejt, gjak të kisha bërë, ha? Për babë, qështë, nga më qëllimtarë. Banë babës me thonë kësi fjallë, ma i mënë, qenë, edhe një pushtër, në ke thuhet babës kësi fjallë. Unë e babë i tem kërë që jam këti fjallën. E, qa do të më thonë pro, babë? Do të me thonë babë, babësh, pëq, adin, që si fjollët mira? Mo që unë në komë kërë t'injën e mrena. Aja, ja, babja, në komë së në qërë, që ta së në e bajë. A në be babi litë pak të në më respektu. Më në unë, babë. A, mërë gjollë, ja. Adin, ke hongë e këthejsin që... Ma më fërë të keqë që ke hongë këthejsin. A të si dhe me ben veqë që më në unë me hongë këthejsin. Ndo është dhe babë, që anë e bo. Njëherë një temë jëmë dashuru, që me qatë qikën që atje. Pua, a që e në tri herë një jetë jëmë dashuru. Herën e paru konë me 13 gësht, herën e 2 17 gësht, herën e 3 24 e pata po, po tani ajo më dullë të zohke. Su bo? Sërë bre, shpioni me qikë patriotit. A, rranë, rranë është. O ko bre, s'kom hekër se pashku me brase kështë. Ja.
Po, po, ama ka dal një erë, për cilë pak si të otu në së vasi. Po, dhe pedi, pedi, nësë ki drejt, po pret, adin, po thë. Po, së është mërëvish kjo, këshyre hekërin, këshyre në qmimin e naftës, këtë kanë shpërthy. Të një njerë, bre? Yra si në zverës. Jo. Yra mëta ka vjenë. Nësë dhina i koshë, më vëllë. Nësë jam dhe jone. Ej. Shë. Dhe kënej. Shë pa të emri në lejle? Kapitore. Oh, lapidare. Lapidare si lapidara, po? Po, qashtu. Shë, kuj ka shku menja Latifit? E. Wow. Lapidare Recepi. Po. Lapidare Latif Recepi. Qashtu. Ose, lapidare Repik Recepi. Qashtu. E di shka, ti? Po. Lapidare. Me t'kaldu drejt deshta me t'a gjujt, fart. Bile, ku me dit, nështë edhe kësha fej u krejt, më kanë kismet, ku të dimë, po... Si nga për me ljadën, a bezën, si kur me ma qitë një varë për para. Qashtu, a? Qashtu. Ale, Ile, s'kara kur ma heret me t'aku ljadën, a? Jo, si kom t'aku ma heret. Jo, ka me tra, ki me njoft, ka gjë shumë. Po t'ua? Me t'vet, a më ke pa nëherë t'u e bo uren, a jo? Jo. Që he t'u thonë? A pe bën qëtash? Po, qysh se bëj. Haj. Bravo. Ja. Nëj se di edhe... Allo, Hilde, si t'u e një që t'erë? Jo, bre, që t'u ka t'ik? Koncentro. Kuku! Që në marë se këto Zhevkën me qikëtem? Zhevkë! Mo. Stres, dili është pa të thëmë! Nuk u dojë. Që, u e gjojë jam! Më shumë shtimi e thuj gjoma se visa e këna në G3. Dili është ma minë, tha qëtë. Theje bre gjomin, theje. Pa bre qëta. Ku shumë e që kë? Jo, se ti babza e na joj ma hollës. Vaj gjo e em, mësën qartë ma shumë bë thëmë dili jashtë, qile derën. O, nuk gudzoj o latë ku me di që kam bëni. Ku, ku mare ma mirë ta qëtë, hanë pak da e kësit gjuj altit, ndekon me më këtë. E bre gjonë në kryjë ma shpejt punë. Ku shumë bre që kë? Ja, ty bese di ba. Hajde stres këshore një breshk që tu këka. Kujt, hajde. Ja bab, se haket forek, se i mab. Vastes! Qile telefonin pak? Allah, ku shumë? Stresi, mëne? Vë, stres, qa bune, ka i? Qe, ku jam, latë? Qa pëtën? Shumër qa pëtën? Ti qa pëtën? Po qa më thejnë në telefon? Me fol, latë, mu marrë vesh, qa pëm njek? O, dele mi ashtë bëtëm, se ti me përzi me që i këta me kur hesh. Ka, për lapidare në kia? Pru! Po që kam, që pata me bo me tavla, muhabet kem të bo. Muhabet? Që pashin muhabet? E veqa për jetë, ka o konë të në këto vite. Aha, se ty të me të kesh me ditë ka o konë të në këto vite. E të bëtëm se ta fejejnë, vend ta fejejnë, qëtë ta fejejnë? Mom, që ishtë ta fejejnë? Ja, po, se me mu nuk o me lotën muzea e bot me qiktina. Me mu një kesh, jesë dëljashtë. Ju mërë nërmen se kam. Vaj gjo e em, për hajt ta bëj, me her ta bëj. Mo, latë, ma të lutë në shumë ma. Ara, unë e është të? Qënë e bëshkejnë? Jo, ku me punu unë e pitreve. Që ki punë di? Bankën për biznis, i zonë, tëmë. Babë, që ka babë, se për njek një mirin? Dajtë që më të adresh, ik. Hajde stras. Zëti ma. Ko, sekretari du bo supa,
Ma se na handrejshi të dhe me në nëzën rata. Pse mre? Ma më shef e dikun. Pesko lidi e beses, kjo let jetë mes mi e dhe teje. Ata bëj një, ata qes një su? Jo, e, zguzaj, më vjen nera, ma një nera në mytë. Pse mre që ako lidi një su? Pulles para ljudes, knoq. Bëma një shpejt, bëma. A mua? Ja, që mirë, stres. Me ngu qitë sekretorin, nuk kësha pështjel gozjone me qikljotas. Se nuk i njeti që shi njone. Të flishtjen. Qikën dhe të binë. Të binë ato e tjetërin e tjetërin e 4 a 5, sa të dusht bëhen. Ngu qitë sekretorin se unë të du të mire. Mos përziko që me ta. Hajtë. Kusha si sup? Hajde lot, a u lodhe që shka luve? Sekretor, që të bon këta? Alla qëtë që të dula me lot, është ja bëj lojtore në i sup pak të shtepin para luve sërë. Aaa, mjëshëm, për lojtore, s'pë shërë në është të kërkën? Ja, për që stash petër në? A, që stash petër, po, te i ke menu, adin, që mja para pri. Pa, mi një me lot, për, ja i ke bli për klub të, mi shfridzu në Anglio. E dore për vete, bona, një. S'ka lidhje, më në një e qita që to supë. Pa shka lidhje. Zhivko? Pa shtada imo, mon imo, zaqe imo, drugu imo. Pa Zhivko? A të këpun marak me të vrogo, qëka? Falde? Qëki? Quet. Sekretor? O në gjatë. O më ka orë një fakturë për shëfiri im. Po? 380 euro. Një farë dilaveri kë ka shku me taksi këtë e në vlerë. Po, a qëka është në gjatë? Fakturë është. A thë kush është kë? Ja, së pëti gjatë, pëti. E, për një me për të vesë, kush është? Ja, nuk këti jo, e gjatë. Kujtëve, pa, kujtëve. Së po në këtëve të gjatë, pëti. Së 380 euro këtu e në vlerë. Falde, falde. Qysh lot, që ke fatur të ka orë ty, ha? Pa, që ke fatur i ka orë të klubit. Në më pagesa u bo me kartel të klubit. Plus, kokaina, sa dhe në për Sara unë në për vlerë. Pa, qysh të e ka një? Dile verë. Jaspe një lot, jaspe një. Kujtoj, kujtoj se e nje, nje. Ja, s'pe nje valla ljot, ja. Po me se e nje, po hajt, hajt, kujtoj valla pa, kujtoj. Ja, për një me nuk për një ljot. E ju, s'pe nje, ja. Ja. Ku ka ndodh kjo? Qutash, para 3 dite. Të ljot për qka, ha? Ma i djali hollas, ma i dikush. Se, bra, për shë që është ndodhë, bre, pas ka ndodhë kjo shkoptim, ljot. O, kjo shkoptim, hajde, hajde. Pas ka ndodhë kjo shkoptim, një dhondër e janë. Kukko dhondër! Po, të isha për lodhë një në gjitë dorën. Thashe gjithër se nuk i ka kushtet e mira e më lodhë tani, thashe t'ja paguj, po, ka ndodhë që e gabimi se unë i kom dy kartelat bankës. Kukko. Dë përbësim njëta, edhe e klubit që e moj dhe e jam, ja, e po mdoket që e pas na pagu me t'klubit. Me t'klubit, ha? Këtë kesh këtë e pëhirë, ja? Kërko i falje shumë lodhë. Pa qysh beqyët dhondëri këtu e në vlerë, hajt i shkon bogë. Pa dhondër, ku ka dhondër të mirë, hajt? Ja, pre lotë, si shkërit është, është janë gjestë. Pa ditë janë gjestë, pa këtë duhet një për janë gjestë. Nuk ka problem, lotë, une... Qka, une? Jo, të kemi pagu, se veç të nëzire lukë një fajn, e qësë të, për 380 euro e markë nej, kosunin dhe është t'ingujë e për. A të vje morë në herë, hajtë që vje më sy. A më në më qyrë gëtë sy. Jëti, ty për më qyrë. Jëti, të se të gojnë. Alla i le sa supë atë është me pi. Një apre lotë, që to a qita me pi. E sa të është kjetë në gjire? E para, apre lotë. E para, ha? Thotë këka. Pa ka pi edhe më herët edhe lejtorë, apre lotë. Pa, pa, ja, ja, pa, kam pi lejtorë. Vanë qyri se garam t'i shkë në këtu sa të supë e në. Po më honja ta dhe të cilë bënë qëtë. Tre ura Ahmedit e së kështë posë në tërë pëtanë. Ty t'ka plonë, aja perë nja mon, krejtë. Ja. A ta bëjë dhe ty një suplotë?
Hajde, mulli, rado, bre. Hajde, to ne si gabi gen, hajde. Hajde, ta shqin rras, mër. E bone mët atje me dhondër. Dhondërin deti me taksi. Në vlur, që kështë? Manchester City. Ka ka bab fartu pa të vugla. Dvegje me bab fugu gjithë vugla. Ani dhe bab, së më kemë su, që me bu? Hajde, të zërë, hajde, vale, shola në bje me ekipën do. Ja, shola në bje me Rusin. Ja, së mune të lotë me Rusin, në ose Rusia është të. Tu me ne i klubën në ro. Që me bëki qenë me hongën më? Që me më kopësh për fjole? Që me më kopësh për kime në zjetë? Zë nëjnë për kopësh, me një gjithë një vend. Këta babë që shekë shavro, ha? Lume ti për durimin të angë. Zoti gjenet a bo, a ona e ditë shikë shamë i babë, në kohë. I qa kësha lëshu ujë në nëzët, dhe ja kësha kohë krytë, ja kësha shtinë ujë, dhe ja kësha nëzëra petë, dhe i kësha fishlu në dhe shumë, dhe i rrit i dollin dhejrë prej veshë tjetë. A në petë ja kësha kohë krytë, në ujë dvinë, ja kësha nëzërë, sapun ja kësha shtinë gojë, një dënerë ja kësha shtinë gojë. Thank you very much again, Danny, as you said, a complete drawing of teams from Pot 2. Our thanks to Giuliano Bellini and gentlemen, Giuliano Bellini. Ah, Knunsen, e ku mor një knos këse të malë, ajde. Edhe qa këm gjithë për bishti, edhe për kre, edhe që... Mi po pugla tira këtë rëmë të. Kjo, ko... Hajde! Hajde, dhe kësh me në rohë, në ekip. Ha, që, që? Që, pëse i rohë, më nësin gladë ba me rohëma në rohë. Jo, a do të rejnë një në orë me këshyra. Jes, di, dy me josh. A, si që tonë? A, jo, bre, lot, jo, jo, po, shortin e Ligës Kampionëve e ato e këshyrë, po këto topat, doken që është të si lotari. Që e këshyrë, për shambullë, këto mrana ishtin emnat e klubëve, ta në kur t'i shilin, dijet me koni karo. Ho, që, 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 lota Kosova. Që, hajde. Hajde të këshyrëm, lot me konë për avjen. Hajde. A, me konë që n'avjen a i klubi dot, që me të... Hajde. A me qobo, qobo! Dinamo Zagreb, Kroaci. Me Dinamo në rohe? Ku, ku got? Qa ku ku Dinamo është? Ja, nuk është lo që është. Ja, së është ljubi mirë. është ljubi me tradit. Ja, ja. Ashtë farë tradit e pëse këtorë mos më batëll të ishe me Real Madridin a Barcelonu për ljubi. Dinamo Zagrebi të ha moment që të që e konë, shkën për tri ditë. Vëllat të frëgjepi bre. E mrive me lujtë këndur Dinamos. Bravo, bravo. A dhe më ku e pan katastrofi e kanë, po ka përshkon mërë vla kjo botë, ej. Ka marsi. A ti në ju kështë shkurt mars, pril, po mars, Jupiter, Venir e këtu si. A ti nëse këm paspor një dokumentar kjo tu ka ju, si për Lëviske. Posh, për Lëviske du më të santën, o të bedisha? Po, e di se në qëtu tema i shëshiti kështu fort. Nga nëse kjo për shëshit ka mamje. E tash, kjo kompanija si është NASA, ati si mirët me shtu farsene, si që ndëkirët vugle atje, tash për dëshin me vendus, ati në me bu një autostrot, tuk, Mars. Bash që shtu në kishë pëthët kjo? Po, tash vështë në mitë, ati me vendus këtë toksën tërë qëllurë, ati në duke që kjo në kishë në ta ku pak e jena. O, mira, nalju, nalju, shënëm. Po është zotin, ku mi lanë që ata topat shortit të takë? Po kuj shorti o slidin tonë? Taftë me siguri i qojnë të gënë. E kuj qojnë? Me ne depo me siguri. Kuj kanë depon këta? Depo ne kanë, është në Hollandë. A hu larkë Hollanda? Po larkë është në morët me që shkojnë, nëse shkojnë me aeroplan, pak ma ofër, me kërë pak ma larkë. Po, a e në kom? Kom i bënë nja dy avë ditë që slidin tonë. Po, e Spania hu larkë? Larkë është larkë, po. Afrika? A, Afrika dhe ma larkë, edhe ma larkë është. Rusia? A, Rusia e largë është, edhe është fëtëftë, du të me vishë me aeroplanë me shku. E këto vitinja këta? Pa, këto e ma ofër, malë të me kërë shkën, ofër. E këto që po shkojnë krajt në deti? Po, ofër është deti, dhe më thonë, me vetur shkën një dy orë. Lume i garantë është ma ngatë? Po, ma ngatë, se kina lume i këto ofër, së lume tonë. E cëllë është atë u mas lartë? Australia. Australia, apë shë babë, Australia kë ka ma largë. Mire se ko shëpë, mire. Djemë, pro, s'kush në me lu, sekretarë? Po, që shpeshon edhe 4 ditë është lu e alatë. Koko, s'po ka lëzënë. Po, jëqë. E, djemë, banë goti, ratuhi, pëshëni, shimi, mas një 4 ditë, kena luj, edhe hajde doftë, kizmet për të mujnë Dinamën. Balilat, më falë, a bënu në me folë diqka? Per qka? Për babi, ndeshta me folë, Balilat.
Po çka lidhet me Bobin që të çka lidhet? Kjo teme futbolit. Gjahen fa iku shtu, ha, që lidhet? Lidhet, mbalosh që është nuk lidhet. Atë kujtohet, Bobi i ra me t'i pas shpirti, sa shumë e ka darë Dinamon e Zagrebit. Apo t'kujtohet veç një rast, kur pat lujt, nuk e di me cilin klub pat lujt, Bobi e pat shit komplet arën e darë dhe se pat shit për me ble një bilet, veç me shku me këqyr live Dinamon e Zagrebit t'u lujt. A që, ra me t'fija, ti shkon t'ash gjall, kish ardhë në klub aty të naj, kish këqyr live. Pa pare, plësën VIP e kështë e ulte. A e demore kjo hot që i ka dek baba? Kalëzoni dikosh? O e din, përzdi që ko. Mirë, sësu, nalë, nalë se kejtë dhe ne i vajnë atë, i jetu në shku. Nalë, djemë, hajde që në esë një tash. Ha që këne i përshenit. Hecë, që në. Zhevë kërë, më të në shpak shtetë? Hajde, datë. Shëfko, qëka lëpë ke kërë njërë t'i parkumë në tërë në Graçanicë? A e kini kia me lëpë në fëndë registrinë? Ho? E qëka lëpë që ti atë? Aha, kam një NGO. Qa është e? Organizatë jo që vjetare. Qa bani atë? Po bëjmë trejnime, qësi farë shfaqje teatrale, për bashkjetes, qësi. Për bashkjetes në Graçanicë? Se, Zhevka, Zhevka, te me slavishin ato bashka, a? Po pse jo? Kjok... E, ma za ma keq për ty, ma Zhevka. A, ljat, o, ljat... A, Zhevka, Zhevka, a, që po kon i beret për ty, po kon. Ja, po kon për ty, ma ljat. Qum, e, shumë i kalamajt. Ljota kalamajt, e furë që kje, bravo, qurim. A, që shetës. Nështë ta shemë o kjerën që ty? Mirë dita, kamerman të nderuar dhe ju gazetar, mirë se keni ardhë në këtë konferencë që... Qaj të po shtu? Balosh, a më zunë në ngushta? Zunë, valla, qaj të po? Hej, valla, balo, që më mandanë të me të një... Falë me sësu, qaj ka thua, valla, ile? Balosh, po kom qef edhe une me dalën konferencë, po kom qef edhe une me dalën televizor në erë, ju krejt po delni. Hajtë bolit, hajtë se ti të herë, hajtë mirë, hajtë. Por zotin, që mblem balë me dalën gjithë konferencë që po ta e besën kur mon jetë s'ko me ta përmen babin. Heq ish kur mon jetë, a? Heq kur mon jetë. Sekretor, që më thote? Po leje, bre, lot leje, hajtë. O kri bolit, që janë ismu për me suhë qështë, bolit po ta e... Besën që ka me të bon kapitan të ekipit. Por zotin a për një me ki, Balosha. Pa, Allah kime mojë që rritin e kapitini që të që. Ti, gjau ka e këta. Falinerës shumë, Balosha, ta hongë shaloqën. Që ka jetë u boti për një jetim, balj, këta kurkushën botë pizu. Mira, zë pa të hadrejshë shë plok, mira. Hajde, hajde, ma jena gati. Gati, shkojmë për 5, 4, 3, 2. Balosha. Balosh, a njëve sa njëri pa ditun nuk dike me një, një ke mrapt, kështu 5, 4, 3, a duhet me një mirë kështu 1, 2, 3... Që në duhet? Shuj! Kjesë asë zonë, stani! Ashtë dhejmë. Përshëndetje të gjithë, falënderit shumë që keni anë këtë konferencë për shtypë sot të thirën nga FC Lata. Pra, si që dini, në short e kemi një ekip e cilë është Dinamo Zagreb e Kroacis. E Serbis. Kroacis është. Pa, majko e thujnë këta, majko e thujnë këta. A përdin, a që na e thujnë a non? Oj, non! Në në! Oj, non! Oj, non! A përdin, është një farë dalimi malë. Pra, ne kemi për të gjitha përgatitjet që t'jemi dhe t'paraqitemi sa më mirë kundër kësaj loje dhe besojmë shumë që ekipi jon do të jetë triumfues. Sa janë gjasat e FC Latës që ta fitoj këtë ndeshje? Çe çikas. Vetëm se e shumë këto gjasa çikas që janë. Se Lota nuk ta një as kush oki Dinamo Zagreb, as ka kanë hiç mes tani. Lota kismet ka me fitu Benchin. A mo po flasim për një ekip siç është Dinamo Zagreb, edhe dije se çfarë përvojë ka dhe në çfarë lige është. Mële Lota nuk shurë në tonë hitë, s'ta një me kushë, t'ja e peky, sa ka qysh e hupi penollit. S'di me lu futbol ta? Ne e kemi bërë gjitha pregatitjet dhe ne e dim se qfar nivelli është Dinamo Zagrebet, shumë që besojmë shumë që do dalim shumë mirë. Suat, si ndiheni just që do luani sot kundër Dinamos? Balesh, fëri, që ka përthe në? Suat, ta nuk ta Lota, suat, fëjt.
Un për vetën time unë jam rrit jetim. Babi im më kalon në moshën rinore, edhe ai i ndjeri ka vdek herët, edhe ai në moshën rinore ka ndru jetë, ka qenë dikun 65-69. Sa dikun 70 vjeçar ka ndru jetë, që aty plus minus dikun s'po më kujtohet bashkësakt. Më falë, që ka ke pyetja? Qysh jeni të undi për lojën kundër Dinamos? Ha, lojën? Loja mirë, unë e pëndina mirë për veti, nuk kom na i telashe, pak ma herë të më dhim ke krytë, po që ta shumë ka lojë. Bërë, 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 mës mas gatë shumë. Po më pyetit të ashtë... Qële për qatë dhe? Falënderit shumë që ishtë në këtë konferencë për shtëp, miro pafshem, shijeme, po shkojmë ne. Falënderit shumë, ditën e mirë. A kina e se në mashtu për fund? Kësmet, lota, veç edhe një kës për vyjnë, atë me t'i hikë, dhe se që qësha kam klub? Një klub budolli shumë ka, dhe një qender e rehabilitimit quhet FC Lota. Ditën e mi. Lot, a kini na i munges në ekip? Jo, nuk kemi mungesa. Po më në kemë që shkim, rinëri mungën. E kom zotë të pi birra plom, edhe e kom rre, bre, e kom my. Ua se që e kapësha kryt për banon, ku gip. Nuk i du birra, nuk i du hirë. Ua, të kejtë vishë bashkën, ha, vasës das. Nuk i du birra. Që kjo ekip që këna me lu i thujnë piva. Qa se hamon me janë, hestash. E që për të atë dhe, Hajde, doktor. Toma, se këta më ngërën. Por, da. Që ke luj, duhet më kujë nesh edhe kohë të plus. Qysh, lo, qysh, e që luj du me kërdisa? Shqep mëre po fol njeri që kanë s'pe kuptan? Se këta më ngërën mirë, nesh dhe më dhe me fitu na edhe luj e më kujë kohë të plus. Që ka është për luj? Lo, të momo, se nuk bënë, lo, të momo dhe zëna hatë reqë, atin që ndi kampionve kunder Dinamo Zagrebi të kena me lujt. Mo se nga përcili, nga këshyrin me lup. Ma bre lot, ma bre ngoj që sekretarin se dreqin atë, ma lot. O, ti idiot, unë e di që babaj, mu se më shërrat i mu. Ku e në lejtort? Në shveshtore. Es ti fel me i zetin e kry ma që të punë që është e qështash. Hane, drejtor, lot, me të vjetë diqka. Hajde, hajde, se të ma pashti që të këtyrët, unë e di diqka, hajde, hajde. Po dil ka luja qështë kishtë qefti, qështë e planifikon, qështë e... A din... Ka? Ti si drejturi ma i mirit, gjitha kurave, trejneri... A ka diqka mja lak ti sekretorit? Që edhe që kjo drejturi, trejneri, ma i mirit, gjitha kurave, po ta ba një pytje ty? Po, hajtë urna. A pa delë rrugë me të pesë mëjtin, pesë mëjtin? Që po shkej pëthiri i zetin? Gjem, që a bot, që shka lut? Jetim. Po, dhe susu mos, e morën vesh. Për juve tjerve që nuk e njini, kjo është jetim. Baba i di u konë surfer, e ka morë. Frank, frank, shlenk. Ta! Paka shumë më konë qështu për nejë se s'konën si. Pro, djem, ngëni. Sët është një luj shumë e rëndësishme. Është luja jetësore për juve. Për Kosovën. Qaja, Bobit, bravo. Dhe më ho, që kje mundësi, ju vjen një herë njëtë. Nuk e besej që ju vjen më kur. Pro, o sët, o kur. O nesër, o mas nesër. Qështë jetë kismet ati. Bravo, Bobit, qaja. Pro, lune, këtë luj me emocionet më të mdoje që i keni. Po mëne, emocionet mira. Plus, që më të më rëndësishmja, unë e njëva që e nërë dhe gjenë të Real Madridit dhe të Barcelonës, kanë mjë këqyri uve. Atin, prof, shvetëzene mënzin dhe e në fund. Kjelluj, dohet mu fitu gjithëshysh. 8.0, neto, për neve. Bravo, Bobi, qaj e. Pro. Po je latë, ka dalë veç paka, e të e di që e të thonë. Qa ki për e stres? Me fitu kondër Dinamos, po kjo është e pa mundën. Po pse bre është e pamundur, po i njën e fort mirë ata nuk është e pamundur, është shumë e mundur, edhe mos më shërdha. Po jo ma vlla se s'ki me pas shanca, unë nuk... Ajë më një kesë, që s'ki me pas shanca? Qfar mund futbolisti jeti, ajë, që dërzës, halo pa i në fush? Po ti edhe mizin e ke pos, qështë e ke pos? O zët ni, dohet me pos e më tjenë djenë basketbolistit. Futbolistit, po me në bërë. Qële gurë, ma i mirë një kesë, se në vend si me fut, unë e këtu për strategi, për formacion, unë e dhe Ma i muna dhe këshirë, muja, qështë muja stres? A i ti që kë është kënej, kënej, kë i kënej najt, qëni një tjerë qështë të, ta tjerë zenurën pak e lipin të okin, edhe të fangë kënë gullë, që ha momin në kokë të komplikune. Përvec kësoj,
Gani mirë që bjo thamë. Kjo luj duhet mu fitu, edhe me përfundu 4 plus, se që ashtu e këmë lu në bastërure. Mone men mirë, fiture plus 4 plus, luja. Tash, a fiteni 5-0, 3-1, 3-2, ju edini. A u bo? Lopë. Vë jo, shbe, pa qa pëtën? Thasht ves, qëfar pozite, kima me besusat. Te vërë, pa ty. Ni kaci, ni kus, ni qarëshafëzi, edhe te dejra e vërë. Ani bre lotë, këtë thoshti jo në ty të nga i di edhen. Ha, marjosh. Vëve pa i miri me ta mush, gojen dinamet. Po ta që thashe një me lujt, katër golla i ki cigur të atë e me, a këta letë njërën me fitore. Ani bre josh, ani. Djem, a koti kush nej, këndështim diqka? Ja, e, që në dinin fushtash, hajde, edhe mone men mirë, fiture, 4 plus më kuj liuja. Hajde, që në tash, hec. Lot, o lodhe. A fulle me zetin? Po, fulle. Lot, ko që si shumir ka rezikon? Ngum, goqit sekretorin. Reziko tutet për lotës. Mobre lot, se kit luj e monitoron UEFA. Edhe ashtu jena në shën njësër. Mobre se mundët në në ongër dreqi dritë barë mës me po. Mobre lot. Lot, o fun gjithë mund shën njësës të laborezve dhe qekuja. Lema ti mu, hajde. Vajtë jam bre, hajtë se, shkojnë vajtë një gore, një kejtë tonë. Se kejtë tonë, ku shënë më shta? Tal të një të klubit të lotë. Përve, vajtë jam a një mina, që shënë, lotë. Bujari, Nure, Poli. Hanë mirë, dhe zë në kanë jo? Dhe zë më sonin, dhe zë më ne? Hanë mirë shumë. A t'jafë qësë ka një pivë të ftaftë? Mun një të ftaftë. A mun i makja do të bogë të letë. Por unë pak bostan ftaftë që pa. Ja, se kështu ka shpenzimi, kësto. Hej, nga vish pak, mu ma shtonë mos të shurin me i tjep. Shënull? A, lotë. Pse si në lejë, James Dean? Nuk e po është arsyshme me hilon. Që më në esë, lejë më shumë shurë dhe? A, ma një argument që dhëtë me hilon. A, ma qëtë argument që të dhe? Ajt! Ate pas! Hajde! O, Shënull! Tonë, drejtë që jatë komë, të tramë të honë! Edhe hekja të kapës të hamomit! Kukos, sekretor, që nga qëllitori i ja... Flo! I mira qoza, i mira lotë, i mira... Kore mora për këtonë spedijune? Që ta është me lotë e këna morë, për shkëndis të tove se mora. Haqë, qëllin letrat? Por zëtë e kina i sen. Falde më s'kesh, që e ki? Djallë të hollës. Pra? Zemën si, u e qozë, hajde. Fal! A të hindi. Pasë me mirë, e Shënel? Dik! Një kesë. Hajde! Hajde ma gjollë. Topat shkut, zhivka! Stres! Topat shkut! Ja, topat gjot! Dhe mës hamat minë fujnë i tora, vrinjë pa të tamë, hoqët i ti! Gat, sa ma ka! Hajde, hen të honë, dre, shikrim të honë, hen! O, kur të shetë që së një amërë tupin, më shaj ose pështyjë e bandi shka. Po, babit, mësin fush, hajde këne. Mësë pëngojnë këta, babit. Hajde këtu, ulli, hajde ulli, hajde që të cërë këtu, hajde. Hajde, babit. Sober, slinim tori mirë, livodhet në dhoja. A jema mirë, sash? Po. Pra. Hajde, qaj, kalot pak, këtë djemë! Pa qaj të bua stres aty! Kërë jema një klëp bodon! Hajde të shtë. Që shë po të emnen? Nuridin. E ka i din, Nuridin? Mushtishtit. Ljëm të i Nuridin. Qere tanë me sfush të kanë lamë. Ti veqëru më që të farë teqë. Edhe si të pash që po liruhet pak me sfusha, me njëherë pasën të stresit. Problem, Belat. Qështë me problem të e, apo të me lujt?
po luja ka rrobt. Anë hecin, hec, tek në! Hete ku, hajde, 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 hajde. Hajde, hec, qoma. Hajde, bravo, ullis e tu. Hajde, josh, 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 josh. Hint me për josh, hint me këni për josh, për këni lëmë për sekundë, ku, ku. I rilo. Ua josh, hec ben luja, Allah hile, por zëtë, në cohar ta për mene emrin, musëm hajde këtë. Ku, ku. Jebe, jebe, jebe s'pë dini as me pasu, as me e fush s'pë dini. Ua zhivko, ua si për futbol ti, jebe. Ka prish, familjat ka prish, të shpjenu, tri, të morën, qof. A përshin një qështë zhivkën? E ka posë, mi gjenë, shpjen. Dhe më honë elita 5 shpjuna, ojka. Heavy metal dhe shpjuna me ka posë mi gjenë. Hajde, hajde, më sumë qërë, hajde. Maj mundë, dhe që. Ba, eshtë të tesha u lajtën. Po i kum shtit bardhat me ngjyra e po gati prisha krejt. E kum i shtri bab se kitë se hire janë këqëre. Shtri një bab, po që shpe bab me desleve për ma bjen to me tesha? E, mus ma rrit mu zonin e qoj gojen të edhe, a? Kum i shtri? Po shka me bab shtri në koridor që të hajt. E që shmi shtri bab, për kështu, a për kështu? Da kështu, da, shtu, hajt. A në të bardhat pi shtri në kështu, to me ngjyrë kështu. Pasani, brado jo, pasani, Allah i le poshë zëvëtë, kum, ku një klub bëdohë, bre. Qërëbe, qërëbe, o, suat! Pa jo, bre, balen, e i pëk një i bulit! Ja, unë e lujta, definitivisht. Ej, bre, bab, heq jo të nëve, nga. Fëll. A kjo thëm një unit për këtë nëve lejtore me shku në ablenit qëps? Jo, bre, bab, jo se pali jo këtë lejtorejen, ban. Pa, o klubët, o, bab. Pru, bab, jam jo. E, a i pagun të këtë? Bre, bab, i paguj. E ta na pse po hamot? Ti a ke thonë, ki qëtë punë që jam të bo për ty. Ti si në gjendje një qëpës me më bli. A në bërbap, hajtë që, që e njone për ty në? Pe që një sulmus e shumë shpejt qëto. Hajtë. Ej, ti sulmus. Cëli bëshkë një më bli një qëpës? Qëtu meridian. A mo një qëpës serias. A qëtë ti se ma i shpejt ishe? Po, jene është ashtë në lojna. Që mërë se po ta lidhë i grosh që shë bli ma qëpësin. Hajde, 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 drisë që e hu, hajde! Ha, kuku. Kuku! Kuku! Par golli, baba! Që be, baba, këzë është për neve në dhanë? Dhe be, më sëmë shërë dhe. Ja, sekretor, janë prishtë minja ditë cilë. Edhe këshërbesh par kilë, që shërbesh par kilë, ta si si kunë që më rrimë me desfushe. Edhe, këpër këtë për kapë, u që të hamu me të hitë marë. Kuku. O ti voj pak lot. Kuku, kuku, që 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 se këtë? Kuku, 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 që me leo pa sabuni! Që njën! Feshtë! Saburë më kërash. Alu, që ko? Mëse mes që shte si drezni për fush, se të gërujë, në të më thamë. Nga. E shkuën lëja. E më kënej tu për futbol. Në momentë si... Ate pak, pak! Hajde! Mos t'ju pengaj. Hajde. Qa, e mo me s'pasën ti? Ti stresin mundet? A, ja, vosh bre. Edhe ti, majmun, qërëmsy dhe ti tjetëri. Qa përshin ti atë në otë, ha? Edhe ti, majmun, ma të këshirë. A bon me dit qka unë që kërë rezultat 2-0? Qka unë që kërë rezultat pjeves? A fëlla, a hongra mëtër ishte me hup, a me fitu? A të më në fëllë? A të që dreshi për Johan? Dreshi Johan! Une e du rezultatin me këthy. Qa bani jo, që është nëzirë një në fush, une nuk e di atë. Une që të me shlimtor një pres. Bo une s'fitut. Une katon bren, katon kam joqua mi pashkatu uren. Me mund dhe që. Rezultatit duhet më këthy. Se për ndryshe shpirtin për kërkloni e nëzirë. A më bërët vesh, qënë esë në tash, hisë asë me pëshu, s'kini dhe pëshu, hecë, qënë, hecë. Hisë asë me pëshu, s'kini drejtë jo, kilë qa. O Ljotë, nërë një euro fërti që të curë pak. Bema është, bema se e marrë vetë. Po pasoje, Olja, pasoje, që ku e pate, pasoje. Poshtë zëtën e mala mujtë me pasua? Po mujtë, bre Ljotë. Që ku e pat, stresin, tja kish pasu e kish dhonë gull stresin. E, sa që kryne. Lep! E, që, e, që, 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 që,
Nga mirë që pëtë thamë. Bune s'pasu edhe njerë t'hobre t'gjo t'hobre. Që mund t'i t'gjëftin lëj? Me pasu! Ec! Ec tër! Haj mund një keq. Hajde! Ec, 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 qilë, qilë, qilë! Hajde, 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 kras, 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 hajde, hajde, hajde. Ua, bravo, stas! Stas, bravo, bravo, të hovë qënë mëtë! Ua, e, përshko lirje, bravo, qaj, o sa me të hovë që? Kuku! Kau bobre, va? Ku që gjurë, mirë, mirë. Bre, sekretor bre, që që kanë me hek për lëvje? Heke së nëllë, heke së nëllë. Po thua? Po. Së nëllë! Hajde, hajde, më ndru, hajde. Hajde, dingë, raka, dingë, dingë, hajde, hajde. Po, hajde, në bëjë shakë. Desë shkejt, desë të hongë të drejësi se për kushë gjësë e shakonë. Por, po, shkejt, ma shumë. Hajde, be, ullë, më shumë shurë dhe. Hajde, te, hen lëvje. Hajde, me ma shpejt jam, dhe Hajde, hajde, sosu, sosu, hajde, hajde, sosu, hajde, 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 sosu, hajde, sosu, hajde, sosu, hajde, sosu, bravo, bravo, sosu, bravo, Poli, bravo, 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 bravo. O, Polino, a e po që për gullën dhe stresi, a e po? Ti jo e gjoma dhe. Unë e vash gulla? Hajde, bravo, Poli, bravo, bravo. O, ti shkon babi, gjoma, hajde, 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 bravo, bravo, që, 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 o, sekretor, dy, dy, mre, kuku, bravo. Po se këto dhe sa kërë jujet, bre? O, në fund është të lotë, fund është. Nal? Nal? Pedal! Pedal! Bravo! Perkan! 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 Për një valjot! Për një valjot! Ua, hajde stres, e që stres të da me gjuh, hajde da stres! Ua, stres të hongë, shak komend të hongë, shak qaja! Lektori, maj mirë, gjitha kërë avi! Hajde, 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 qaja, hajde! Hajde, hajde! Ua, bre! O, kuku, bre! Kryje, kryje! Kryje e refer! Kryje, kryje, kryje! Bobit fitom! Pra, si që dini, në shërt është vendosë që FC Lata të luaj kundër Dinamos Zagrebit. Cërbis! Një, dë, tre, katër, pes, gjokë. Valjosh, a i njëve qësh ka bëj një ke mrapsht, a duhet një, dë, tre, katër, pes. Shuj! Zonë më stane, hizme më svel. Deri sa ti dollin dy erë për i veshit tjetëm. Era verë. Ha? Jo, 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 era. Sot dhina i kush mërë, da. Tresinën të vëtë erë. Sa me pak, kjo su për në fetë. Po mosë! E ty t'ka orë fatura? Pa dhe mosë!